Bota po ndryshon shpejt dhe profesionistët e së ardhmes kërkojnë profesionistë të përgatitur në teknologji, biznes, inovacion dhe shkencat e aplikuara. Në Western Balkans University mund të studiosh me programe si shkenca kompjuterike dhe inteligjencë artificiale, siguri kibernetike, inxhinieri softwareike, biznes dhe teknologji, bioteknologji dhe inxhinieri biomjekësore, të cilat janë të orientuara drejt profesioneve të së ardhmes dhe aftësive që kërkon tregu i punës sot. Falë bashkëpunimeve strategjike me universitete të mirënjohura amerikane, studentët kanë mundësi të përfitojnë diploma dyfishe, shqiptare dhe amerikane. Në Western Balkans University, eksperienca studentore shkon përtej leksioneve dhe auditorit, me programin EPIC, me projekte si Western Balkans University Preneurs, mundësi pjesëmarrje në programe ndërkombëtare si Erasmus Plus dhe iniciativa që i ndihmojnë studentët të zhvillojnë ide, kontakte dhe aftësi praktike. Western Balkans University është një universitet për të rinjtë që nuk e presin të ardhmen, por përgatiten ta ndërtojnë atë. Western Balkans University, universiteti i mirë e mundësive.